وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله نفلم درويم dhe prej ti ndihmë dhe falë kërkojmë për Allahut Azza wa Jall që të na mbrojnë për veprat tona të këqija. Atë që e udhëzon Allahu nuk ka kush e humb, ndërsa atë që e humb Allahu nuk ka kush e udhëzon. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me merit tjetër pos Allahut Azza wa Jall, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe dërguari i tij. Të dëruar vëllezër, në fillim e lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na bën të sinqert në fjalë tona, në veprat tona, në thirrjen tonë. Gjithashtu e lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na bën të prej atyreve që u ashton detyrin, të na bën të devotshëm, të na bën vëllezër të cilët e duam njëri tjetrin për hir të Allahut, dhe me këtë dashuri të na ngrit në gradat e larta në ditën e kiametit. E lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na bashkon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Xhenetul Firdaus, ashtu sikur na ka bashku dhe na ka tubu në këtë xhami. Amin. Vëllezër të nderuar, vazhdojmë me serinë e ligjëratave në lëndën e sirës, historisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, krijesës më të mirë, krijesës më të dashur të Allahut Azza wa Jall. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Sot me lehen Allahut të dhëruar vëzër, do të flasim për një luftë që ka ndodhur mes muslimanëve dhe mes Bizantinëve, e cila ushtri ishte ushtri shumë e madhe. Mirpo, para se të flasim për këtë luftë, do të tregojmë se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëri umren, të cilën në luftën e Hudebijes ishin marrë vesh. Pra në luftën e Hudebijes ishin marrë vesh me mushrikët e Mekës që Muhamedi alayhis salam mos të bën umrën në këtë vit, por të vinë në vitin tjetër dhe të qëndron në Mekë vetëm se 3 ditë dhe të kthehet mbrapa. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në muajin Dhul Hijja, në vitin e 7, pasi lufta apo marrveshja e Hudebijes ishte në vitin e 6, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në vitin e 7 i tha shokëve të vet të përgatiten për me shku dhe me bo umren. Dhe u tubun dimi shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ju tha Muhammed al-Islam asnjëri mos të mungoj për atyreve të cilët kanë qenë në marrveshën e Hudebijes. U nisën derisa arritën në Dhul Hulejfe në Miqat, sahabët me plot gëzim ishin të përmalluar për qavën, sepse nuk e kishin pa
6 vite se këshin po qabën. Dhe në Dhul Hulejfe, në Mikat, e bon jetin dhe filluan të bërtisin, të brohërisin, lebejk Allahume lebejk, lebejk e la sharike leke lebejk, inë lhamda, wa ni'meta, leke wa l'mulk, la sharike lek. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me veti kishte marr 60 deve për t'i therr pasi që ta ban umrën. Dhe rrugës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam derisa kishte arritur në një vend që quhet Ya'jaj, me veti kishte marr armët, mirëpo i kishte lënë në këtë vend 200 sahabe në këtë vend Ya'jaj afër Mekës që të kujdesen për armët e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse siç e dim, shkavi nuk ka besë të ndëruar vëllezër. Prandaj pejgamberi sa me shokët e vet në këtë vend Ya'jaj, vetëm se e merr me veti, i merr vetëm një, ka një shpatë e marrin sahabët radhiyallahu anhu, ndërsa armët e rënda i lën në këtë vendin Ya'jaj. Muhamedi alaihissalam me kafshën e tij El Qaswa, që e kishte emrin, arriti deri në Qabe, dhe ata mushrikët e Mekës ishin larguar në veri të Mekës në një vend që quhej Qai'an, dhe thoshin se janë të ardhur disa njerëz të cilët i kanë lodh ethët e Yathribit, pra të Medinës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju kishte thonë shokëve të vet që të gjithë ata të vrapojnë, jermelun, në të thotë, të vrapojnë, jo shpejt, kur të mri në Qabe, të bëjnë tavafin, duke vrapun nga dal, për të tregu atinve se ne jemi të fort. Dhe të gjithë, në thotë, ata të zbulojnë krahun e djath, dhe të bëjnë tavafin. Kur këshin hinë në Qabe, njënër pesave që këshin Abdullah ibn Rawaha, i kështë thurë një poezi, poezia është me gatë, por do ta lexoj shkurtimisht. Thot Abdullah ibn Rawaha: "Khallu bani kufara an sabilihi." O ju bit e kafirave, lëshani rrugën të dërguarit të Allahut. "Khallu fa kullu al-khair fi rasulihi." Lëshani rrugën sepse e gjithë hajri, e gjithë e mira është tek i dërguari i Allahut. "Qad anzala ar-rahmanu fi tanzilihi." Rahmani mëshiruesi ka zbritur në tenzilin, në Kur'anin e tij. "Fi suhfin tutla ala rasulihi." Në faqet që i lexohen të dërguarit të tij. "Ya rabbi inni mu'minun bi qilihi." O Zoti im, unë i besoj të dërguarit të Allahut, fjalëve të tij. "Inni ra'aytu al-haqa fi qabulihi." Unë e pash të vërtetën në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Poezia është më e gatë. Pastaj Omer radiallahu anhu tha: "Ja Abdullah ibn Rawaha, apo e thot poezi kurse ne vetëm se jemi duke hi në Qabe?" Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Ja Amr, lere, sepse ndikimi i poezisë së Abdullahut në zemrat e tyre është më i fortë se sa shpatat apo shtizat në zemrat e tyre." Dhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me shokët e tij, të dhëruar vëllezër, bëshin tavafin, tre tavafet e para vrapojshin dhe i kishin zbulu krahin e djath, kur i parë mushrikët e Mekës se si ishin aq aktiv, se si e vrapojshin, para mendoni të gjithë sahabët duke vrapur rreth Qabës, ata u habitën dhe u çuditën. Edhe than: "A ju keni thonë për këta njerëz që i kanë lodh ethët e Yathribit, ethët e Medinës? Vallahi, këta që kanë shumë të fortë, më fort se kështu edhe kështu." E këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bënë tavaf, e bënë, domethënë, umrën, e theli kurbanën, i bënë tret në Qabe dhe u kthi përsëri në Medinë. Dhe pasi që e kriti këtë umrën, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i dërgon të shokët e vet tek mbretërit për t'ja paraqit Islamin, dhe e dërgoi njënin prej shokëve të vet, i cili e kishin Harith ibn Umair, e dërgoi tek Kajseri, i cili ishte i madhi apo mbreti i Basrës. Dhe pasi që shkoi, pra lufta, shka i shkaku i sebebit të kësaj luftë të mbrojtë vëzër, ishte kjo, se Harith ibn Umair shkoj rrugës dhe e takoj njoni i cili kishim Sharahbil, a ishte puntori i mbretit të Basrës,
dhe e pyet se ku e duke shku, tha unë jam delegat apo unë jam ambasador i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, unë jam emisar i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kum ard për t'ia dhënë këtë letrën mbretit të Basrës. Dhe atëherë ai e robroi dhe e torturoi dhe derisa edhe e mbyti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u revoltu shumë, u hidhru shumë, me ambit ambasadorin, me ambit emisarin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte në atë kohë, jo vetëm pejgamberi, por çdo njeri, kjo ishte të thotë se me shpall luftë. Mirë po ata kishin harru se Muhamedi alaihi wasallam ishte dërguar i Allahut dhe kishte ndihmën e Allahut. Ata mendonin se ishin duke luftuar me arabët, të cilët ishin të përçarmë me veti, të cilët nuk kishin as fuqi dhe as forcë. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përgatiti vëllezër një ushtri prej 3000 vetave dhe e dërgoi dhe i tha pejgamberit sa që të shkonin deri tek vendi ku e kanë mbitur shokën e pejgamberit sa Harith ibn al-Umair. Muhamedi alayhis salam i të boi 3000 shok vëllezër dhe u tubun edhe tjerët, fëmijët edhe gratë, edhe u tubun edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Muhammed Alesan mi tha, i pari i cili ka me marë flamurin është Zejt ibn al-Harith. Ishte shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ishte i dashur i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është i vetmi i cili emri i tij është në Kur'an. Për këtë sahabëve vetëm Zejdi përmendet vëzër në Kur'an. E tha pastaj, pas Zejdit do ta merr flamurin Jafer ibn Abdullah. Jaferi do ta merr, më pra flamurin ka marr Jaferi. Dhe pas që Jaferi domethën ishte djali i mingjës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili sa kishte bëu hijret, kishte ne 15 vjet, kishte ne në Habesini, sa kishte bëu hijret, vetëm se 8 muaj kishte qëndruar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mir po pejgamberi alaihi salam kur ishte për punë të vështira i urdhnonte familjen e vet, e urdhnonte Hamzën për punë të vështira, e urdhnonte Ali ibn Talibin, e urdhnonte Jafer ibn Talib. Pra nuk ishte sikur të këta tjerët, të se për punë të vështira i urdhnojnë të tjerët, kurse kur është puna me marë ju hapin të vetëve. Kurse pejgamberi sa kur është puna me marë nuk hipë të vetëve, më shumë të hipë të tjerëve. Pra Jafer ibn Ebi Talib ishte i dyti. Pas e këtë pejgamberi sa pas Jafer ibn Ebi Talibit, nëse thot vdes Jafer ibn Talibit, do ta merr shpatën apo flamurin Abdullah ibn Rawaha. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha, kur të shkoni atje në atë vend, tha të thirrni njerëzit në Islam. Mos luftoni njerë, pa i thirr njerëzit në Islam, sepse qëllimi pejgamberit alaihi wasallam ishte që të shpëton njerëzit dhe jo të vret. E pastaj tha, nëse ata refuzojnë, nëse ata ju luftojnë, edhe ju tha luftoni. Pastaj Muhamedi alayhisalam ju tha, mos shkatroni, mos ndizni, mos vritni fëmijë, mos vritni gra, mos vritni pleq, mos i shkulni palmat, mos i shkulni drunjët, dhe mos i vritni edhe ata të cilët janë priftërin e adhurojnë Allahun apo bëjnë shirkë Allahut në prato faltorët ku ato falën. Pastaj pejgamberi alayhis salam ju tha, dhe mos prisni shtëpi atë, mos prisni as shtëpi. Atëherë sahabët nisën u përshëndet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe njëri prej udhëheqësve i cili ishte Abdullah ibn Rawaha filloi të çajë çante me dënes. Dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i than, ja Abdullah, pse po çon? Apo frikohesh për vdekjes? Apo frikohesh për se po ndahesh për neve? Tha vallahi nuk frikohem për vdekjes. Vallahi nuk e du këtë dunjë. As nuk po frikohem se po ndona për juve. Po thot unë sot e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke recituar këtë ajet. Wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya. Se të një prej juve ka me kalu për një urën e siratit, Allahu Azza wa Jell ka dhon urdhër të prer. Thot, ki ajet thot, më ka bo që të qaj. Ki ajet thot, më ka trishtu thot,
Edhe derti i sahabëve të dërruar vëllezër nuk ka qenë vdekja. Se ata e kanë ditë se njëri do të vdesin, por ata më së shumti e kanë pas hallin dhe dertin dhe brengën dhe mërzien se si do të dalin para Allahut. Si kanë më përgjigjur para Allahut, siç kanë më ka përsi urën e siratit. Allahu thot në Kur'an, na'udhu billahi minash rajim. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ Në atë dit, ku ka mundru toka me një tokë tjetër, edhe qetë kanë mundru me qetë tjerë. وَبَرَزُوا لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَارِ Edhe të gjithë njerëzit kanë me dalë për para Allahut Azza wa Jall. Ata janë frikë për këtë ditë. E në këtë ditë e kam pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se ku do të jenë njerëzit. Ka thonë njerëzit do të jenë në errësirë, në sirat, në atë vend ku Allahu Azza wa Jall do t'ju shpërndajë besimtarëve dritat dhe besimtarët kanë ne kapërcësi sipas dritave, sipas imanit, veprat që kanë pasur në jetën e kësaj bote dhe kanë ne kapërcësi urrën e sirat, kanë ne kalu urrën e siratit. E dikush prej njerëzve ka me kalu urën e sirat syve të tima, dikush sikur se për politja e shikimit e syve, dikush si kalorës i shpejt, e dikush prej njerëzve do të hecë ka dalë vëllëzër. Do të thotë, o Zot, pse më ngadalsove? Thotë, jo, nuk të ngadalsova ti, po të ngadalsuan veprat tuaja. Edhe dikush ka me kapërsi i shpëtuar, dhe njëri ka me kapërsi i do ta kapin ato grepat e zjarrit të xhenemit. Mi po nuk të afutin në gjenem, po ka me ka përsi i plagosur, dhe në kush për tyre ka me të afutin në mbrenda në gjenem. Thot, për këtë ajet friksohet. Wa imin kum illa wardi u ha. Se cili për juve, thot, edhe unë, thot, Allah më rëvajt, unë ka me kalu. Pra ndhe, thot, për qaj. Pastaj, muslimant i për cilën shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ju than, Allahu qoftë me juve, Allahu ju mbrojt, dhe Allahu ja mundsoj që të këtheni të shpëtuar dhe të ktheheni me ganimetën e plashka të luftës. Atëherë Abdullah ibn Rawaha e tha një poezi ku në cilën thoshte, o Allah, mi fal mua mëkatët, o Zot, më ban prej atyre të cilët kam rënë shahid në këtë luftë. E lutja Allahun, e lutja Allahun azhël për shahidllëk. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha, më thon, ushtrisë së vet le të niset. Dhe u nis ushtria e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam derisa Muhammed e nësëm në këtë luft nuk ka marrë pjesë në ruar vëzër dhe lësa arritën në një vend që quhej Ma'an. Dhe munafikat, diftirëshit, jahudit, kur murë vesh për këtë luft, me njerë bashkëpunun me Bizantinët, me Krishterët, bashkëpunun dhe i treguun Heraklit se Muhammed e nësëm e ka njësë ushtrin e vetë për t'ju sulmuar. E ka njësë Muhammedin sallallasem ushtrin e vetë për të sulmuar. Atëherë Harakli ushtrin e vetë e përgatiti me 100.000 ushtar. Pastaj edhe krishterë tjerë që ishin prej fisjeve arape, prej fisit lehem, gjudhame, disa fisje tjera të bohon, bohon edhe 100.000, 200.000 ushtar kundra 3.000 ushtarve që ishin musliman besimtar në Allahun Azza wa Jall. Sahabët radiallahu anhum kur ndëgjuan se ata janë të bu 300.000 ushtar, ata than, çfarë do të bëjmë ne me atë ushtri të madhe? A di sa i bje vëzër? Një person me 70 mushrik, me 70 Bizantin me luftu. Një sahabe me luftu me 70, me 10 vetët e se luftu, me 5 luftu, po ku me 70 me luftu? Mirë po, të ndërrua vëzër, kur depërton imanin e zemrët e besimtarve, bërnë gjera të çuditshme. Atëre, ata çfarë thanë? Ti çojmë një letër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ti shkruajmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pejgamberi sa nuk e din se aq ushtri e madhe u ka tubu kundra neve. Ne jemi vetëm 3000 veta. Ose të na çon burra të tjerë, të bëhemi më shumë, ose na urdhënon me luftu ose më u kthim brapa. Të gjithë ata u konsultuan dhe mendimi i shumicës ishte që t'i shkruajnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, Abdullah ibn Rawaha ishte ai i cili të gjithë këta i kthehu në mendimin e vet. U ngrit në kamp dhe janë bërë një fjalim dhe ju tha: "O njerëz, o ju shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
ju jeni duke hikur prej asaj të cilën ju jeni duke kërkuar. Deri tash kemi bisedu si me ra shahid, si me ngritë ka Allahu azza wa jalla shahid, e ju tash po hikni prej shahidllëkut. Wallahu thot, wallahi o ju popull thot, o ju shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ne nuk luftojmë me forcën tonë, ne nuk luftojmë me mundin tonë, ne thot luftojmë me këtë dinë që Allahu azza wa jalla na ka ngritë, ne me veti e kemi Allahun azza wa jalla. Ja Allah thot të shkojmë për para, sepse ne i kemi dy të mirat, ihda al husnayn, imma shahada wa imma nasr, ose do të bëjmë shahida ose do ta fitojmë luftën. Dhe me këtë fjalim sahabëve ju dha kurajo, edhe të gjithë fillojnë me bëj tekbire, Allahu akbar, wallahi kena me shkuë, mu ballafaqua dhe nuk e kthejmë urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ju tha, o ju njerëz, ju nuk e dini, ne kemi marr pjesë në luftën e Bedrit, ne kemi qenë shumë pak, mirë po Allahu neve na ndihmoi. Dhe pastaj ju tha, ju a keni dëshirë të shkoni tek vëllezërit e juve, të cilët kanë shkuar më para se juve, kanë rënë shahid? Pa dëshirë, se po, ata kishë prej sahave që shenjëra para këtive, kishë në shahid, thot, a nuk kënë dëshirë që të bashkan gjitëni karavanit të shahidave. Bara fjala e Abdullah i Marawahës, Allahu thot në Kur'anin familart, min el mu'minin rijalu sadaku ma ahadullah alejh. Ka prej besimtarë, besimtarëve, bura, rijal, Allah o thot bura, ja kan, e kanë vërtetu fjallën e Allah o që ja dhenë, e vërtetuan. Fëmin hum men kada nahbehu wa min hum me jenë të dhirë, ka për tyre që kanë shku shahida dhe ka për tyre që presin. Wa ma beddelu të bdila, dhe ata asësi nuk e ndrun fejnë e Allah o të azze vëgjel që ndruhan në të vërtetën derisa të vjen urni Allahut. Allahu gjithashtu thot në Kur'an, wasari'u ila magfiratin min rabbihim wa jannatin ardu as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Bëjni gara, shpejtoni sa më shpejt që Allahu juve t'ju falë mëkatet. Dhe bëjni gara, shpejtoni në një xhennet. Gjerësia e xhennetit është sa gjerësia e qeve e tokës, është përgatitur për kë? Lil muttaqin, për njerëzit që janë të devotshëm. Pastaj, pasi që ju foli Abdullah ibn Rawah, në rovezër, sahabët murën zemër, murën moral, edhe të gjithë shkuan, e lanë vendin me anë, përse dit që ndruan në këtë vend, u konsultuan çfarë me bë, dhe vazhduan rrugën, dhe në mesin e tyre vëllezër të nderuar ishte Khalid ibn al-Walidi, i cili sapo e kishte pranuar Islamin 3 muaj, domethënë kishte e kishte pranuar Islamin, më një herë kishte marr pjesë në këtë luftë, ishte Khalid ibn al-Walidi strateg prej strategëve Islam. Atëherë Zeid ibn al-Harith e mori flamurin vëzër dhe e ndau ushtrinë e vet, dhe nga ana e djath e la Qutaybe ibn Qatada, dhe nga ana e majt e la Ubade ibn Malik, nga ana e majt e ushtrisë, dhe kështu u ballafaqun me bizantinët. Ushtria e bizantinëve fundi nuk ju dihej, para mendoni 200.000 veta nuk ju dihej fundi. Mirë po, imani si u që thamë bën çuditërash të ndërrua vëzër. Para këtyre, ata që kishin rrënë shahid të ndërrua vëzër, që kishin ndodhë me ata? Njën e për tyre kishtë thonë, u agjiltu, i lejke rabbi, li tërda, o zoti im, unë e shpetova të këti. Para vdekje, se kishtë thonë këtë fjallë, që ti të jesh i knasht me mua. Tjetëri kishtë thonë, pasi që e kishin godit me një shtiz, kishtë thonë, fustu bi rabbi l'kabe, fitova pas shazotin e qabës. Tjetëri kishtë thonë, vallaj janë të nuhot, erën e hudit, erën e gjennetit para uhudit. Khalid ibn al-Walid në momentin e vdekjes vëllezër kishte thonë, kam marr pjesë më shumë se 100 lufta dhe asnjë luftë nuk e kam humbë, dhe në trupin tim thot nuk kam mbet, do të thonë vend pa plag, dhe ja unë jam duke vdekur, thot, si devja e ngordhë. Fala namat ayun al-jubana, mos i zot gjumi frikacakt, thot hunë, thot
kam kërku vdekjen, shejllëkën e kam kërku, por Allahu s'na ka caktu. Më shumë se nëse lufta edhe ja jukum duke vdekur në shtrat, mos i zof xhumi frikacakët. E merr flamurin vëzër Zejt ibn al-Harith, i dashur i Allahut, i dashur i pejgamberit, dhe lufton trimërisht. Lufton, më thonë, duke kaleru dhe me shpat fshin çdo bizantin që i del për para. Vret nga e mahta, vret nga e djatha, dhe i kosit njerëzit deri sa e vrasin Zejt ibn al-Harith. Pastaj e merr fjalën, e merr flamurin Jafer ibn Ebu Talib, djali i Ajës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i dashuri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i dashuri i Allahut azza wa jall. Ai kur e mor flamurin i recitoi disa poezi dhe tha: Ya habbadhal jannati wa iqtirabuha. O ti që e don xhenetin dhe don të afrohesh tek xheneti. Tayyibatun wa baridun sharabuha. Xheneti është i ëmbël, ujin e ka të shisht. U rumu rumu qad dana adhabuha. Romakëve, bizantinëve u ka afru thot azabi. Kafiratun ba'idatun ansabuha. Kafira me prejardhe të lartë. Aleje i lakitu a dhirabua, mbi mua është kur unë të takoj ata, tu amëshoj qahove të tyre. Dhe Jafer ibn Abi Talib lufton, dhe lodhë duke luftu për mikarës vertikalit, dhe vazhdon luftën si luan i tërbuar, kush i del për para i shtrin për toke dhe resa ja prejnë krajnë e djathët. Dhe pasaj e mërë flamurin me krajnë e majtë, dhe ja presin edhe krajnë e majtë, dhe aj e kap flamurin me muskujt, e kap kështu, dhe të mërëton, më stalëshon flamurin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse atë flamur, ja kështu në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, flamur i barë, nuk lejante që të pjene flamurin për nga mbedit sallallahu alaihi wasallam në tokë, dhe kështu luftoj dhe sa ra shahid, dhe për nga mbedit asam e quti Jafer at-Tayyar, Jaferi i cili fëtëron Allahu azzajal ja kishtë të avensu krat e ti me di flatra cilët të tëron të për gjennet dhe ushqehet për të mirave të gjennetit. Fërën të thonë el-Bukhariu prej Ibn Omerit radiallahu anhu, thot isha thot në këtë luft, thot Ibn Omerit thot isha në këtë luft dhe ndër të vdekurit ishte edhe Jafer Ibn Abi Talib, dhe e pas thot e kishin rog, e kishin goditur 90 goditje, dhe të gjitha goditit ishin prej përpara, asë një goditje se kishë marë prej mbrapa, duke u balafaqu me armiku në Allahut Azza wa Jall. Allahu thot në Kur'an, audhu billahi minash tarajim, wa la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, bel ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Asë si mështoni për ata të cilët kanë vdekur në rrugën e Allahut, janë të vdekur, ata janë të gjallë, por ju nuk e kuptë, por ju janë të gjallë, tek Zoti ata furnizohen. Ferihin e bima ata hum rabbuhum, ata janë të lumtur ma që Allahu ju ka dhonë, u jesë të pëshirun e billedhin, lemi l'haku bihim, l'khalfihim, dhe ata, pas që kanë vdek, i përgëzojnë besimtarët, të zëtë akoma nuk kanë shku tek Allahu, e la khaufun alihim, o la hum jahzenun, nuk ka frikë për ta, as nuk ka pësë dëshpërohen. Shahidat janë në shpite, më thonë, janë shpirat e tyre, janë tek të zosh të gjelë për dhezër, dhe pasi që e kanë lutë Allahun, që të tregojnë Allahu, së satë mira Allah ju ka dhonë, Allahu azër gjelë ju ka thonë, jo, mëse këti dërë se unë kam ju tregu, dhe është palë ki ajetit të tani e lezova. Pas të vëzët në ruar, e merë flamurin Abdullah ibn Rawaha, i cili ishte
i dashur i Allahut, i dashur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ai para se të luftonte e nditin e kanë dinë veten e vet se është nefsi i tij, shpirti i tij është dobësu, priton me sulmu, sigur se kur i ndodh besimtarët dhe njerë kur qohet për në saba, priton me shkuë në gjami, apo priton me marë abdes se i venftoft, ashtu edhaj e nditi në vetën e ti, se ashtë vetja e ti, nefësi ti, është duke e urejt me shkuë, me sulmu e armik të Allahut, atëre e tha një poezi, e kësem të në ja nefësi, le të nzilinë, kam bobe o nefësi im, se do të sulmosh, le të nzilinë, au le të krehinë, ki me sulmu, ose kam e detiru, Mali araki të krahin e lëgjenne, qka po të shofti sot për e uren gjenetin, se nuk po do me hin gjenet, pas e tha, ja nefsu, illa tuk të li të muti, o nefsim, nëse sot nuk vritesh, nesër kime vdek. Nëse sot nuk vritesh, nesër kime vdek, 50, 60, 70, kam e tor vdekja, vdic krenar. Thot nëse bon, sigur ata që bon, ato di shok të mi që bon para meje, kime qenë i udhëzuar. Kështu i fol nefësit vetë dhe i vërsulet armiku të Allahut dhe lufton ashpër dhe i risa bjen shëhit. Pastaj flamurin të ndura vëzër e merë njoni prej shpatave të Allahut azza wa jall. Një shpat prej shpatave të Allahut e a ishte Khalid ibn al-Walid, para se me marë flamurin Khalid ibn al-Walid, ishte Thabit ibn al-Arqam i cili e murë flamurin dhe tha, ojo njerës, të bohemi bashk se cili do të vazhdojnë këtë flamurin. I than njerëzit, sahabët, thanë, mere ti ja Thabit, Thabit dhe vallaj, tha, unë tha, s'jam prej atyre që mund të bëjë këtë pun. Tha, qka me ndoni që ta propozoj Khalid ibn al-Walid që ajta merë këtë flamurin? Të gjithë ishin të pajtimi që ta merë Khalid ibn al-Walidi. Dhe i thanë Khalidit, ja Khalid, mërë të flamurin. Khalidit tha, wallaj, tha, unë është 3 muaj, sa shumë frikë dhe kam pranu islamën, unë jam i ri në islam, që shta marë, unë e flamurin, kur jeni, ju jeni apton, më para se unë në islam, ju keni marë pjesë në luftat e bedit të hudë, e kështu më radhë, e unë e thëtë e kam luftu islamin, që shta marë flamurin. Ato i thanë, ti je një strateg, prej strategive të luftës, mërë flamurin. Dhe e bindin Khalidin dhe e merë Khalid ibn al-Walid flamurin dhe lufton tërë ditën kundra Bizantinve dhe lufton luftë të ashpër 9 shpota i then Khalid ibn al-Walid. Hadithin që e transmeton el-Bukhariu thot Khalid ibn al-Walid tregon për vetën e ti, thot vallaj, thot, unë thot, në këtë luft i kam thithë, thot, 9 shpata. Dhe kërë ku marë shpatën prej Jemenit, dhe me atë, thot, nuk u ka thi. Dhe ka luftu Khalid ibn al-Walid trimërisht. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gratë, fëmijët, vishit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirëshin lëme. E kishin dërtin, e kishin hallin, fëmijët, gratë. E ato që kishin mbetë të pejgamberit sallam, e veç që pejgamberit sallam, që ka ndodhë me muslimant, pejgamberit sallam ju të regonte. Ndërsa të ndërruat vezër, në këtë kohë, muslimanve nësi ju vjen një këngëtare, krejt të bohën, muslimant qajnë për një ekip, për ekipave të futbolet, nëse humb, apo nëse fiton, gëzohët, nëse humb, qajnë, qëfar deti, qëfar halli kam pasë sahabët, a do të fitoj ushtria muslimanve, a do të vishtroj, apo do të humb, kurse derti halli i muslimanve sot çfar është? Qajnë për ekipat e tyre që humbin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju thoshte shokëve të vet, e mur flamurin Zejd ibn al-Harith, luftoj e goditën dhe u vra. Dhe jamë sa ishtë një dine, ata ishin në mote, në vendin që quhej mote afër Shamit, që ishtë ditit uthtim dhejnë në Kudus i Sharif. Pejgamberi alesam tha pas Zejdit, e mur flamurin Gjafer ibn Ebi Talib, luftoj, u godit dhe ra shëhit. Pejgamberi alesam duke i të regu qante me dënes. Pejgamberi sallallahu alesam pas e tha, e mur flamurin
Abdullah ibn Rawaha, u ka thotë pe jasëm se shka është duke ndodhë në luft, luftoj, e goditën dhe ra shahid. E pas Abdullahut, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hatta akhadha ar-raya, derisa e mor flamurin, sejfun, min sujufillah, e mor një domethënë prej shpatave të Allahut, një shpatë me shpatave të Allahut, e mor flamurin, fa hatta yaftahu Allahu alaihim, Allahu do t'i jep fitore madhështore në dorën e Khalid ibnul Velidit. Khalid ibnul Velidit, vëzër të ndëruar, atë ditë luftoj dhe as pak nuk kishin mundësi që të afroeshin Bizantinët për t'i shkatru muslimant, sëse ishte Khalid ibnul Velidit edhe shokët e Khalidit, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, luftonin dhe deportonin në mesin e ushtrisë Bizantinëve, i shpartallonin, i vranin, i mbytnin, dhe kështu Khalid ibn Walid luftonë. Mirë po Khalidi e pas pa tha, ne me këtë ushtri nuk mund t'i dalim në fund, sepse janë shumë, sa do që vran ata përsëri, shumë janë, 200.000 veta. Dhe Khalid ibn Walid mendoi vëllezër një strategji. Tha, pra ta natën ka mendu, pra ta ditën ka luftu me ato, si kur që thamë, nën shpata i ka thi, ta natën ka mendu, si t'ja baj, që ta tërheki ushtrinë muslimane dhe mos ketë pasoja, me pasoja minimale të kalojnë, të ka përsejnë muslimane. Dhe të nesërmen Khalid ibn Walid e mendoj një strategji, vëzër. Strategjin e Khalid, vëzër, edhe sot e sot, mushrikt, qafirat, po besimtarët e studiojnë se çfar strategi ka qenë Khalid ibn Walid, Allahu ja ka dhënë qatë. Edhe aj e ka ditë qatë punë shumë mirë, prandaj edhe në luftën, e bini luftën e Uhudit, e bone atë strategjin dhe i fitoj muslimanët. Edhe në këtë luftë, Khalid ibn Walid çfarë bone? Si me bone një lëvizje që fuse në zemrën e Bizantinëve frikë. Dhe tha, krahu i djath i muslimanëve të del të krahu i majt i muslimanëve, krahu i majt i muslimanëve të del të krahu i djath i muslimanëve, ata që ishin për para të dolin mbrapa, ata që ishin mbrapa të dolin për para, kështu që kur të balafashohen me ushtrinë Bizantinëve, kur të shofin këtë faca të reja, këtë fityra të reja, ata kur i kanë po muslimanët kanë thonë këto që në kanë një ndim e madhe që paska arë muslimanve, këto kanë tjera njerëz, nuk kanë me ato njerëz që kemi luftu deri tani. Dhe kështu futi Allahu Azza wa Jall në zemrën e Bizantinëve frikë. Dhe Khalid ibn Walidi pasaj e mendoj një strategji tjetër, si më u largu prej si më u tërhjek. Aje dinte se nëse ja kthen shpinën dhe hik mbrapa shpinës, do t'i luftojnë, do t'i vrasin të gjithë muslimanë. Mirë po Khalid ibn Walid e mendoj edhe një strategji tjetër, vëllazër. Edhe ju tha ushtrisë muslimane. Reshti i parë, thot, edhe i dytë. Reshti i ditë të qëndroj, kurse reshti i parë të tërhiqet mbrapa dhe reshti i ditë të luftoj, derisa reshti i ditë të pushoj. Pastaj kështu mbropa tërhiket reshti, si është i parë, shkon mbropa, reshti i ditë që ndronë lufton, dhe sa të pushtoj përstëri reshti, më tonë që është mbropa i ditë. E kështu duke u tërhek, duke u tërhek, dhe sa shkon me një vend shkretëtir. Dhe ata mendojnë, Bizantinët mendojnë se Khalid ibn Walid do t'i fus me një humner. Muslimanët mendojnë, ato mendojnë se muslimanët ja kanë bënë një kurth Bizantinëve që kanë mu fut me një humner atje në shkretëtir. Dhe u friksun, dhe Allah u futi në zemrën e tyre frik, dhe ata u tërheqën dhe u largun. Dhe kështu Khalid ibn Walid e shpëtoi ushtrinë muslimane dhe u kthin mbrapa, tërheqje strategjike, taktike. Jo, pse u ka friku prej vdekjes, por tërheqje strategjike, taktike, është kthin mbrapa në Medinë me 12 veta për muslimanëve që janë vrarë. Në këtë luftë 12 veta musliman kanë rënë shahida, kurse nga ana e Bizantinëve ka qenë numri shumë i madh, 8 i madh.
ju kanë shkaktu, domethënë humbe të mëdha, por muslimanët nuk e dinë se sa humbe kanë shkaktu, për arsye se nuk i kanë njeftë se janë tërheq muslimanët. Dhe kur janë kthyer në Medinë kanë dalë gratë, fëmijët, edhe ata që kanë prezantuar pleshka kanë kont, kanë marr gurzi, kur kanë marr vesë, kanë kthyer, kanë zhvit me gurzi Khalidin. Ja furrar, i kanë thonë. Kanë marr gurzi, edhe të gjithë, edhe ushtrin muslimane, edhe të gjithë, edhe Khalid ibn Walidin. Ja furrar, ojo pse keni ikën? Pse ikni? Ktheni prapë, shkojnë luftojnë. Pse keni ardhur? Shkali ikni. Shëndet, çfarë trim, çfarë gra kanë pas? Çfarë fëmijë kanë pas? Jo, sigur është tash, kur dhe, aah, që që si pas ke ardhë, afton, helam dhe që pas ke me gjallë. Jo, jo, haa, qko vdes, që ke ardhë, afton, ka thopi nga mështë, shko lufton, ato, pëse keni kikën? Pejgamberi së rasan tha, inne hum, lejsu furraran, ata nuk janë që kanë hik, inne hum kurrar, ata janë tërhek, e kanë bo tërheke strategike. Dhe kështu pejgamberi së rasan e falemdroj Khalid ibnul Velidin dhe e emërtoj Sejfullah, shpata Allahot, e cila shpat asë njëherë nuk ka ra në tokë. Qëfar ishë në lëgjët, më thonë, dobit, apo ndikimi, në pika qëkurta kam e shpjegu, ndikimin e kësaj luftës e muatës. Qëfar përfitimi këshin përfitu besimtar me këtë luft, e para ashtë se musliman këshin marë autoritet, jo vetëm të karabat, por edhe të këbizantinët, edhe të këpërstjanët e shenë kuptu se nuk kanë punë me një, me disa arabë që e kontë në shmumë, por kam punë me Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem dhe me ushtrinë e ti. E dyta vëllezër ishte se arabët janë habit, arabët janë habit, që shka mundësi, Muhammedin e sam, me atë ushtrinë e vogël të, dhe më thonë, të afiton gjithat ushtrinë të madhe me 200.000 veta. Gjithashtu, arabët e kuptuan, vëllezër, se ndihma e Allahut është me Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe ata e kuptuan se Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem është i dërguar i Allahut dhe prandaj shumë fise për fiseve të arabëve e pranon islamin. Fisi më i madh, fisi Ghatafan që e ka luftu për nga vejnë asam të tani e pranon islamin. Fisi Benu Sulejma, fisi Zubejan, edhe shumë fise për fiseve arabëve të mëdhoja e pranon islamin, bohon musliman. Kjo ishtë rezultati, kjo ishtë lirimi që da për nga vejnë asam Khalidun Lidha, tha Allahu kam jadhonën, dhe më thonë, kam marrë shpatën, një shpatë për shpatëve të Allahut, dhe Allahu kam i dhonë fetë shlirim të madhë. Kjo është shlirimi i madhë shumë prej Arabëve, fisë e Arabëve e planun Islamin. Para se të mbaroj këtë ligjeratë të ndërruar vëzër, një hadith madhështor për e kalëzër dhe mbaroj, ma bëni halat pak, për se e më të duke e zgatur, për është një hadith shumë vetëdijues, është një hadith shumë që ka me nëzit me punu punë të mira. Thot, Ebu Hurajra radiyallahu anhu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men amana billahi wa rasulihi wa aqama as-salat wa sama ramadan, kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu al-janna." Kush i beson Allahut dhe të dërguarit të tij dhe fal namazin, e agjeron Ramazanin, Allahu e ka bë hak, e ka bë obligim për ta shtyrë në xhenet. Tënë veprat minimale, mi bo urnat Allahut, mu largu prej haramave dhe me kon i bindur në caktimin Allahut. Tënë veprat minimale, Allah ja ka bo gjenetin, ja ka bo obligim që të ashtin në gjenet, thanë sahabët, ja Resul Allah, e felanu nebbi un nas, o i dirguar e Allahut, ati përgëzojmë njerëzit me këtë hadith? Pejgamberi e samë nuk ju përgjish ati përgëzojmë, po pejgamberi e samë tha, inë fil gjeneti dërëgjët, inë fil gjenneti mi e tu dërëgje. Me të vërtet ka thonë për nësëm, në gjennet ka 100 dërëgje. E adde Allahu lil mujahidin e fise billah. Allahu ka përgadit për ata që luftojnë rrugën Allahut. Ma fi kulli dërëgjeteni, ma bejnë, ma këma bejnë, se ma bejnë, thotë ndërme di dërëgjeve, apo di shkallve, di gradave, ashtë sa ashtë mes tokës edhe qëllit. Pra kjo hadith na tregon se besimtari duhet të sakrifikon me të gjitha llojet e xhihadit. Me fillu, sepse nuk është xhihad vetëm në luftu kundër armikut, por xhihad me gjuhë. Allahu xhihadën me gjuhë. Davetin, thirrën nuk Allahu, mu bo funtor i Allahut. Idha ahabba Allahu 'abdan ista'malahu. Kur Allahu e don një rob, e bën funtor të vetin. Punon për Allah. Ista'malahu. Pra, gjihadin me gjuhë, Allahu e qunë, u e gjahit, bihim,
gjihad, bihi gjihadën kebira, lufto, apo bën gjihad ma ata, një gjihad të madhë, me gjuhë e ka qëllimin, o pejgamber, polemizo ma ata, debato ma ata, thirë ata në islam, edhe nuk u bo shtetë islam, përveç se me davet, dhe zërë. Pejgamberi arsam, shtetin islam e bëbori, vetëm se me davet, 13 vjetë e bëri davet në Mekë, dhe në Medinë pastaj e shpalli shtetin islam. Gjihad me lafs, me shkrim, gjihad me pasuri, gjihad me nefsin kur kërkohet nevoja. Pra Allah azhër ka përkatit për ata cilë të punojnë për këtë fej. Bono të për atire cilë të punojnë për këtë fej. Se nëse ti je për atire, Allah o ti të donë. E pastaj vëllezër ka thonë pejgamberi arsam, u i dha se altumullah e fesarullah e firdaus, kur të kërkojnë për Allahut, kërkojnë firdaus, fe inne u auslul gjenne, sepse firdausi është në mes gjenetit, wa ala gjenne është ma lartë në gjenet, wa minhu je të fëgjeru në nëhar, dhe prej firdausit rjedhin lumejt e gjenetit. Këtë hadith e thonë imam el-Bukhari, elusim Allahun azza wa jall, që Allahut na uzon rrugën e drejtë. Elusim Allahun azza wa jall, që Allahut i uzon tritë tonë në islam, në islamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në menhejin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Elusim Allahun azza wa jall, që Allahut i uzon motat muslimane, wa akhir dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.